Në dosjen e timore të dorzuar në gjykat, fotografia e parë tregon efektivin e policisë që vrapon në trotuarin përballë rrugës, ku më pas u qellua me armë zjarri Klodiani. Mëtej efektivi ka përcen karexhatën dhe bordurën e hekurt për të ndërprerë rrugën të riut, i cili sipas përshkrimit në dosjen e timore, përpiqet të fshihet mbas pemëve, teksa polici ngre dorën duke paralajmëruar me armë. Ky detaj ilustrohet nga ekspertët e kriminalistikës, referuar kqyrjes së pamjeve filmike, ku përshkruen sekond pas sekonde lëvizjet e policit nga njëra anë dhe lëvizjet e Klodianit që është ekspozuar me rreth të verdhë. Në fotografinë e radhës, polici i cili ka përcen gardhin, tenton të ndaloj Klodianin, duke e kapur në trup, por më pas rrëzohet. Klodiani largohet me vrap dhe fotografit ilustrojnë si pas ekspertve të kriminalistikës se si Nevaldo Hajdari, mbasi u rrëzua për tokë, pozicionohet ulur dhe duke mbajtur në dorën e djathtë një armë që lon ndaj të riut. Fotografia e fundit e tregon Klodianin të gjallë në çastet e fundit të jetës, teksa vrapon dhe qëllohet pas shpine për të rrëzuar në hyrje të banesës, ku dhe shfaqet fillimisht duke vënë dorën në ije dhe më pas bie në gjunjë i pajet. Të dhënat e tjera tregojnë se si polici mbërriti në vend ngjarje e më pas edhe ambulanca. Polici Nevaldo Hajdari u arrestua pas ngjarjes nga kolegët e tij për vrasjen që shkaktoi shumë tension edhe politik. Ai është në akuzë për vrasje me dashje, ndërsa ende nuk është hedhur shorti se kush do të jetë trupa gjyqësore që do ta gjykojë.